Faleminderit shumë. I dashur Edi, Kryeministri Rama pra, faleminderit ju, faleminderit Shqipërisë që na keni pritur sot. Jo thjesht në këtë vend të bukur tuajin, por në një vend që beson tek Europa dhe që vazhdon të punojë për të ardhmen e vet në Europë. Të dashur miq, faleminderit të gjithëve për mbështetjen tuaj. E vlerësoj shumë faktin që ne e kuptojmë njësoj situatën që kjo luftë, pra lufta e Rusisë kundër Ukrainës, duhet të përfundojë sa më shpejt që të jetë e mundur dhe në një mënyrë të drejtë. Ukraina ka nevojë për paqe dhe paqja në Europë varet nga fakti nëse ne, Ukraina, do ta marrë atë. Ju të gjithë e dini që këtë javë ne patëm mundësinë që të merrem, nëse do të ishte pra e mundur, të ndërmerrem disa hapa të rëndësishme për ta mbyllur luftën, për t'i dhënë fund asaj, në rast se Putini nuk do të kishte patur frikë të vinte në Turqi. Unë isha dje në Ankara dhe isha sigurisht që u pritëm nga presidenti Erdogan dhe isha i gatshëm për një takim të drejtpërdrejtë me Putinin, qoftë në Ankara apo në Stamboll, dhe jo thjesht për një takim, por në fakt për të mundur për të zgjidhur të gjitha çështjet e rëndësishme. Por ai nuk ra dakord për asgjë, pra Putini nuk ra dakord për asgjë dhe shihej qartë që delegacioni rus që erdhi në Stamboll ishte i një niveli shumë të ulët dhe askush nga ata që ishin anëtarë të delegacionit nuk mund të merrnin vendime në Rusi. Pra, megjithatë, unë dërgova një ekip në Stamboll i cili udhëhiqej nga ministri i mbrojtjes së Ukrainës, të paktën pra për të parë nëse rusët do të arrinin që të vendosin ndonjë gjë. Gjithsesi, përparësia jo numër 1 është që të ketë një armëpushim të plotë e të pakushtëzuar si dhe të drejtë. Pra, pikërisht sepse vrasja duhet të marrin fund, të krijohet një bazë e duhur për diplomacinë dhe në rast se përfaqësuesit e Rusisë në Stamboll sot nuk do të arrijnë të bien dakord për këtë gjë, një hap i parë shumë i nevojshëm dhe i domosdoshëm, atëherë është 100% e qartë që Putini vazhdon të minojë diplomacinë dhe në rast se pra nuk do të ndodhë kjo, atëherë është shumë e qartë që duhet ne të arrijmë një rezultat dhe ky rezultat duhet të fillojë me armë pushimin. Delegacioni Ukrainas e ka mandatin për ta marrë këtë vendim, siç e pam ne dje. Rusia në fakt ka dërguar të njëjtët njerëz që dërgoi në 2022-shin dhe tregoi që asgjë nuk ka ndryshuar, kanë bërë shumë deklarata, kanë bërë shumë kërcënime, por nuk zgjidhin asgjë. Dhe po bëjnë gjithçka të mundur që takimin e Stambollit ta kthejnë në një proces bosh, të zbrazët dhe të inskenuar, ashtu si dhe ato që janë organizuar në 2022-shin. Nuk jemi ne apo udhëheqësit e perëndimit që po i minojmë këto negociata, por janë rusët që kanë bërë pretendime të tilla për vite të tëra. Janë ata që kanë dërguar kokbosha në këto takime dhe kjo shkatërron edhe vetë përkufizimin e diplomacisë. Kështu që ajo që shikojmë nga delegacioni rus është thjesht teatr.